Dua të shkoj pak tek një material, një material i cili vjen për Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Çfarë ka sjellë Organizata Botërore? Një raport apo këshillim më saktë për të patur kujdes në mënyrën se si inteligjenca artificiale, AI apo AI në shqip, përdoret për të ndihmuar në mjekësi. Pse? Për të mbrojtur pacientin, po për të mbrojtur dhe mjekët. 32 shtete, sipas OBSH-s, po përdorin AI në imazheri dhe zbulim të sëmundjeve, por OBSH-ja ka thënë se vetëm 4 nga 50 shtete kanë strategji të mirëfilltë për këtë gjë. Do kem dhe të ftuarit për diskutuar, po të shkoj tek materiali. Inteligjenca artificiale në mjekësi, paralajmëron Organizata Botërore e Shëndetësisë. Kujdes përdorimin pa mbrojtjen e pacientëve. Vetëm 4 nga 50 vendet e anketuara nga OKB kanë strategji kombëtare lidhur me përfshirjen e inteligjencës artificiale në kujdesin shëndetësor. Inteligjenca artificiale po transformon sektorin e shëndetësisë, duke premtuar kujdes më të mirë për pacientët dhe presion të reduktuar të fuqisë punëtore. Por në të njëjtën kohë, ajo vendoset pa masa mbrojtëse të mjaftueshme për pacientët ose punonjësit e shëndetësisë, paralajmëron Organizata Botërore e Shëndetësisë në raportin e saj më të ri. Analiza tregon se miratimi, rregullimi dhe financimi i inteligjencës artificiale në sektorin e shëndetësisë ndryshon ndjeshëm në 50 vende që përfshijnë Evropën dhe Azinë Qendrore. Gjysma e vendeve të anketuara kanë prezantuar chatet e inteligjencës artificiale për pacientët, ndërsa 32 po përdorin mjete diagnostikuese të mundësuara nga inteligjenca artificiale, veçanërisht për imazherinë dhe zbulimin. Vendet po eksplorojnë gjithashtu inteligjencën artificiale për shqyrtimin e pacientëve, patologjinë, shëndetin mendor, analizën e të dhënave dhe planifikimin e fuqisë punëtore. Spanja, për shembull, po teston mjetet e inteligjencës artificiale për të rritur diagnostifikimin e hershëm të sëmundjeve. Finlanda po e përdor për të trajnuar punonjësit e shëndetësisë dhe Estonia po e aplikon atë në analizën e të dhënave. Por ndërsa 26 vende kanë vendosur për prioritetet e tyre për inteligjencën artificiale në kujdesin shëndetësor, vetëm 14 prej tyre kanë ndarë fonde për këto përpjekje. Dhe nga këto, 4 përfshin Finlandën dhe Suedinë, të cilat kanë një strategji kombëtare specifike për inteligjencën artificiale në shëndetësi. Dr. Hans Kluge, kreu i zyrës së OBSH-s për Evropën, paralajmëroi se pa strategji të qarta, privatësi të të dhënave, mbrojtje ligjore dhe investime në leximin e saktë të inteligjencës artificiale, përdorimi i saj mund të ketë efektin e kundërt dhe të paksoj pabarazinë shëndetësore në kontinentin e vjetër. Inteligjenca artificiale është në prag të revolucionarizimit të kujdesit shëndetësor, por premtimi për kujdes më të mirë fal saj do të realizohet vetëm nëse njerëzit dhe pacientët mbeten në qendër të çdo vendimi që merret në këtë drejtim. Një nga sfidat kryesore, sipas tij, është fakti që mjetet e inteligjencës artificiale bazohen në grupe të dhënash masive që mund të jenë të gabuara, të njëanshme ose të paplota, çka do të thotë se vendimet e tyre mund t'i pasqyrojnë ato të meta dhe të çojnë në gabime mjekësore të tilla si diagnoza jo korrekte dhe trajtime të pasakta. Ky ishte materiali që kishte ndarë edhe Albana me ne, një përmbledhje se ku po përdoret sot inteligjenca artificiale, po ndërkohë nga ana tjetër edhe si e shohin vende të ndryshme të botës përdorimin e saj dhe integrimin e saj në shëndetësi. Dhe ne kemi thënë që nëse mund të ndihmojë diku do të jetë shëndetësia, por sa mund të abuzohet me këtë dhe pse një organizatë, ajo më e rëndësishmja në botë për sa i përket shëndetësisë, thotë se nuk jemi gati. Nuk jemi gati edhe mundet që të keqpërdoret dhe mundet mos mbrohet në fakt as mjeku dhe as pacienti. Ela Treko, dermatologe, virologe, mirë se vjen, kënaqësi, doktoresha që të kam, inxhinierin biomjekësor Erman Mertenika, mirë se vjen Erman, kënaqësi gjithashtu që të kam. Unë po e nis pak me doktoreshën, më pas edhe për të përfshirë edhe Ermandin. Doktoresha, sa është futur tashmë në jetën e përditshme vërtet inteligjenca artificiale, Chat GPT-ja, tek kushdo, edhe tek ju që jeni mjek, po edhe tek ne që jemi pacient? Atëherë, unë po tregoj një situatë reale, të jo më pak se 2 apo 3 ditëve para, në të cilën një paciente vjen për konsult, unë jap sugjerimin tim si mjeke dhe në fund pacientja thot: "Doktorisha, më keni thënë fiks atë që më ka thënë Chat GPT-ja." Dhe unë që i them: "Ndihem shumë e nderuar", do me thënë, kuptohet në mënyrë ironike, që Chat GPT-ja pas ka vlerësuar në të njëjtën mënyrë. Kjo është situatë reale dhe jo vetëm një herë. Çfarë moshe pacientja? Kryesisht janë pacientë në moshës 30, 20, 30, 30 e pak. Po. Flasim më një moshë e re. Ndërkohë që situatë tjetër që prapë reale këtyre ditëve të fundit është që ti jep një sugjerim për një trajtim të caktuar, pacienti thotë do mendohem, vjen të nesërmen thotë po dakord jam për të bërë atë që më thatë ju dje dhe ndërkohë që unë e pyes pak sa dhe në mënyrë provokative që e konsultove me chat GPT dhe të tha këtë gjë, ajo thotë po, është e vërtetë. Unë po tregoj vetëm këto dy situata për të treguar se sa shumë është futur brenda chat GPT-ja në jetën tonë, gjë që është shumë problem, ë? Mënjanë shakave është realisht shumë problem. Kur ju thoni që e ka folur me chat GPT-n, për çfarë konkretisht, nga që është dermatologjia si fushë, flas për ndonjë nishan, për ndonjë... Për të gjitha, qoftë edhe për pjesën e mjekësisë patologjike, nishanet e tjera, por qoftë edhe për pjesën e mjekësisë estetike, se dhe mjekësia estetika realisht është mjekësi, pavarësisht se është abuzim, por gjithsesi kjo është diçka tjetër, domethënë që përket tregut tonë, por edhe për pjesë patologjike, domethënë, pacienti futet një... Estetike, çfarë estetike? Injeksionet. Që pyesi nëse duhet ta bëj injeksionin Po, çfarë është rekomanduar për lëkurën time, nëse është ky trajtim, për lazerat e të tjerë, domethënë, ne kemi konkurentin më të fortë aktualisht, gjithë mjekët besoj kemi chat GPT-n, dhe në qoftë se ka thënë chat GPT-ja, kjo punë ka marrë fund, çfarë do që të themi ne, është, jo shumë, domethënë, është një... Pra nuk është më një kontrollues Jo, nuk është më kontrollues, është udhëheqës. Është udhëheqës. Aktualisht është udhëheqës. Është gjë shumë e trishtë, por Të shqetëson kjo fakti që është udhëheqës? Absolutisht po që është udhëheqës. Absolutisht që më shqetëson sepse normalisht jo çdo gjë çfarë konsumohet është ashtu siç thotë ChatGPT-ja, shpeshherë ka gabime që shpe unë për shembull e kam provuar vetë për të parë dhe për të kuptuar, sigurisht është algoritëm. Për mua që jam mjeke, për një gjë specifike dhe që e di se si është realiteti në krahasim me atë çfarë thotë ajo, patjetër që po më ka sjellë gabime. Por pacienti këtë pjesë nuk e di dhe shpeshherë niset dhe trajtohet, madje merr dhe mjekim. E bën dhe këtë ChatGPT apo jo Mandi? Na keni konkuruar, domethënë na i keni kaluar pritshmëritë. Të jep edhe recetën aty. Jep edhe një po. Shejtani vetë. Po, e shënon një që mirë është të këshillohesh me mjekun, dermatolog, por ndërkohë Ta thot në fund atë. Ajo është shumë e vogël atje në fund. Siç është tek reklamat e farmaceutikës. Ë, por në fund fare këshillohu gjithmonë me mjekun. Për të qenë rehat vetë dhe mos të ketë ndonjë problem ligjor nesër pas nesër për po, problematika të tilla. Interesante kjo, në fakt tani që e mendoj, ChatGPT-ja mund të bëhet edhe si puna e mjekëve, të çojnë ke receta ilaçin që duan. Shikoj, di si është Flori. Bota farmaceutike mundet që të nxisë Unë e mbështes Eilën totalisht. Po. Është bërë, domethënë, shoku ynë, doktori ynë digital, po e di çfarë ndodh me po Ela edhe e kritikon. Po e di Ela e kritikon shumë. Po. Unë i kam bërë një pyetje shumë interesante Chat GTP-së, në fakt. Çfarë e pyeta? Hm. Edhe për shembull i kam thënë të qeshësh, po. të qeshësh, domethënë shumë, a të bën mirë për shëndetin? Po. Chat GTP-ja thotë të qeshësh shumë, të bën mirë për zemrën. I bie tani që Mr. Bean-i të jetë kardiologu më i famshëm në gjithë botën, edhe Netflixi të jetë të jetë spitali më i famshëm në gjithë botën. Po. Edhe një pyetje tjetër i kam bërë, Po. sepse kjo është bërë shumë virale. Po. Të hash një kokërr mollë, mban mjekun një mjekun larg. Tani po të hash dy kokrra mollë, kë do mbaj larg apo do i rrim në larg mjekut? Gjithë domethënë Se ti e paske futur në një cikël Chat GPT-n Do me thënë, unë dua të them këtë që është bërë shoku ynë digital, doktor Google-at, se po e bëjmë një çik për batut, po si ka mundësi, si ka mundësi e pra, zë fjala vjen chat GTP apo inteligenca artificiale, po marrim rastin e dermatologjisë, t'i japi këshilla për shembull fjala vjen, a mund ta zëvendësoj doktoresh Ela Treko me po. profesionalizmin që ka? Po. Do me thënë, si mund t'i besojmë në 100% tash shkruaj aty se ndodh ajo. Pyetja është këtu, çfarë e mbron, pra nëse Ela i jep një recetë një pacienti, pacienti di se kujt i referohet. Çështja është nëse mua ma jep chat GPT një recetë. Ky është mesazh sensibilizues që çdo pacient Do vijë te doktori pastaj, do thotë shiko se e bëra gabim. Ka ndodhur ndonjëherë Ela ky rast, pra që të ketë marrë diçka gabim, Po, ka ndodhur dhe pastaj shiko se unë nuk e kanë thënë që në fillim që kanë qenë do me thënë pjesë e chat GPT-s gjithë receta, por pasi kanë thënë unë konsumova diçka dhe kur ti fillon edhe futesh më thellë dhe pyet se si është puna, thotë që shiko se pash online, shprehja pash online është kjo gjë, mbase bëra gabim, por patjetër, shiko, në fund fare, do me thënë, ajo ka një orientim, është një, një Mandi di më mirë këto gjëra, do me thënë që praktikisht është pjesë e teknikës, merr informacione nga shumë gjëra i përpunon, okej, është një mjet ndihmës, por me një limit, nuk, nuk mund të vesh tani të shikosh një nishan, të thotë chat GPT-ja mua më duket mirë ky. Edhe ti kusha e bukra fare? Se ka patur raste që shohin edhe nishan. Po, me foto, me foto. Të bëjmë fotot nishanit, ta uploadojnë dhe ta jep përgjigjen kështu. Bëj një foto njëherë një nishan. Duhet gjejmë një nishan. Një nishan që e kemi këtej. Shikoj, ja të gjejmë Edhe të thot. Të, ja ta bëjmë. Ajo Flori di çfarë të thotë, të thotë ajo, të jep përgjigje, domethënë tamam si një doktor, doktori digjital, e them unë. Por edhe të thotë në një anë tjetër që duhet të shkosh tek një mjek real, ke një Po, e la atje në Ama se di ç'më kujtove tani, më kujtove një rast në BBC ku i thotë mjekja i thotë ki kujdes shko kontrollo nishanin, kështu që nuk po e bëj këtë se i doli aty, i doli që i kishte nishan kancerogjen. Edhe kjo, atëherë, sensibilizim me këtë rast, po, marrim pra. sensibilizim që duhet të kontrollohen dhe po. duhet vinë tek mjeku. Duhet të kontrollohen. Po si mo, po, pra. mjeku bën 5 vjet shkollë dhe... Jam dakord, në dermatologji, në një farë forme ti e ngre si shqetësim, po nga ana tjetër në imazheri që përdoret kaq shumë, në të vërtetë, mand. Unë faktikisht e di çfarë më ka ndodhur. A është kaq sepse imazheria është më ndryshe se sa një vizitë apo një prekje me dorë, pra nëse bën një grafi për shembull ose një skaner, një grafi pulmoni për shembull, për një, po marrim rastin për një që pi duhan ose është duhanpirës. Bën një grafi dhe atë grafinë e kanë në formën e fotos dhe uploadon ke po. ke ChatGPT apo ke këto Google Assistant të tjerë të tjerë. Ajo të bën një përshkrim që mund të ketë këtë këtë e shikon deri diku, domethënë, por që nuk është 100% si një mjek real tashi që t'japi diagnozën Po ama ato shëndetësore të flas, sepse po, ne kemi dhe sisteme chat në nëse e mban mend AI që e kemi diskutuar dhe bashkërisht, ku janë futur janë futur 200.000 imazheri, në cilën secila prej tyre ka një diagnozë specifike dhe kush është më e ngjashmja, ë, ajo të referon edhe të thotë se çfarë mund të kesh. Ta jep, domethënë, të tregon, po them unë gati 90-95% të tregon, domethënë, orientimin, që mund të ketë një clog, një bllokim, një mhm. gjë etj etj, por që unë ne kemi përmendur pak a shumë e mira të mirave që ti me këmbë tokë për problematika të cilët fillojnë dhe bëhen kronike, po. duhet shkosh tek një mjek. Për shembull rasti një pacienti që ka pas një adenom polimorfike në parotis. Mm -hmm. Marrim një rast. Ky pacienti fjala vjen nga një masë shumë e vogël, duke filluar googlonte lart e poshtë me anë të informacioneve të tjerë, i thoshe që mund të jetë një masë që mund të reduktohet gradualisht, por që nëse pikërisht pra problematika nuk evitohet me kohën, pra ti mund ta provosh një muaj, dy muaj, por jo më shumë ta zvarrish sepse është kosto mbi shpinë. Nëse ti ke një problem kronik, patologji kronike që vazhdon vazhdimisht, kalon 2 muaj, 3 muaj, lëre më. Doktor Google-i, doktor ChatGPT-ja, po themi për batutë nuk bën punë. Duhet shkosh të diagnostikohesh tek një mjeke, tek një klinikë mjekësore që të marrësh, domethënë sepse po ta zvarrisësh ti ke edhe koston shëndetësore, ke edhe koston monetare. Sepse fillon problematika agravohet. Dakord, po e bën punën teknologjia, inteligjenca artificiale aplikuar në shëndetësi është tjetër kategori, ndërsa këto që themi ne që të kërkojmë informacion online, nuk mund të themi që ka edhe të sakta, por që jo totalisht ne të shkojmë për po, një po. problem, të marrim recetën e mjekut apo farmacistit. Thuaja këtë pacientit që është rehatuar në shtëpi, që në përgjithësi shqiptarët po vjen keq ta them, po janë shumë neglizhent ndaj shëndetit, që po rri rehat edhe thotë, ok, ma tha ChatGPT po ç'rëndësi ka që është kështu tani, dhe kush rri e vete te doktori se duhet të presë radhën e të tjera e të tjera. Mhm. Ka dhe nga ato pacientë që kanë frikë, për shembull, fjala vjen që shkojnë në spital. Si kanë frikë? Përqindje shumë e vogël. Frika psikologjike, po. psikoneurotike. Në fakt është e vërtetë edhe kjo. Pra ka një lloj paniku, po te dermatologu jo. Kur e mendon për shembull në një situatë tjetër mund të jetë pak. Dermatologjia është një është një profil shumë i rëndësishëm sepse nishane të ndryshme, shenja apo të tilla gjëra që krijohen duhet patjetër të bëhen vizita. Po, sido që të jetë. Që parandalojmë një problem, një melanom për shembull, siç e di. Sido që të jetë dermatologjia prap nuk të krijon një lloj paniku aq të madh. Pse na paragjykon? Kurrë mos thuaj Nuk të paragjykoj, do të ta them të vërtetën. Ela, po të them të vërtetën. Unë e kam, jeni jashtë mase të rëndësishëm, por për shembull, nëse kur unë shkoj te dermatologu vetë personalisht që e kam rutinë timen, Nuk shkoj asnjëherë me aq frikë sa ç'do shkoja te kardiologu. Se te kardiologu mendoj që po më doli diçka, duhet të operohem, duhet pra ka një lloj, nuk është e njëjta gjë. Apo e frikshme është vetëm kur më thonë do të kontrolloj nishanët. Ajo krijon një lloj, domethënë, të krijon një lloj paniku, të krijon një lloj frike. Çdo profil Flori pra, çdo gjë që të çon te një sëmundje e keqe e pashërueshme. Gjithmonë duhet të jemi, duhet të japim mesazhin sensibilizues. Se dua ta jap këtë mesazhin. Çdo gjë është e shërueshme nëse kapet në kohë. Gjithmonë kontrollet një herë në vit. Kështu që ju lutem, mbajeni këtë një herë në 6 muaj, një herë në vit duhen bërë që të paktën të dimë se çfarë. Ku ka shkuar shkenca tashmë e AI-t për të mos dalë dhe ne nga tema? Tashi teknologjia dhe inteligjenca artificiale po të marrim, po të marrim në aspektin shëndetësor, ne kemi përmendur sot jetojmë në një shëndetësi krejt ndryshe, në një po. dimension tjetër në raport me një shëndetësi që ka qenë para 15 mhm. vjetësh apo 20 vjetësh. Sot për shembull, apo pajisjet mjekësore siç i kanë edhe mhm. doktoresha nëpër klinika për shembull, fjala po. vjen pajisje të ndryshme dermatologjike, pajisje kardiologjie, pajisje imazherie, kirurgjia robotike. Sot domethënë ka arritur ka arritur. një maksimizim të vetin deri diku. Që do të thotë një pacient trajtohet në mënyrë më precize, mund të parashikohen problematikat të cilat mund të shfaqen me atë inteligjencë artificiale. Kirurgjitë bëhen më precize, sigurisht një robot kirurgjikal mund të funksionon në harmoni me një mjek, me një kirurg njerëzor, pra me një inteligjencë natyrale, mjafton mjeku trajnohet mirë për të bërë procedura etj etj. Edhe diagnostika, software-ët janë të azhurnuar, domethënë është një mjekësi që inteligjenca artificiale anon shumë pozitivisht në sektorin shëndetësor, por tejkalimi duke pasur spekulime të ndryshme për problematika të cilët shfaqen në çdo profil mjekësor, në çdo sektor, si në imazheri, si në pneumologji, si kardiologji, si dermatologji, e tjerë, e tjerë, ne mund të marrim informacione të përgjithshme nga disa faqe shumë të sakta, të cilët ka Google i vetë, kanë këto databazat, por jo që ti neglizhojmë gjërat vazhdimisht, domethënë, patologji kronike, 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj, pa hajde se doktor Google i do bëjmë mrekullira. Është e pamundur. Do shohim, do shohim se çfarë do ndodhë si do zhvillohet, ë? Keq e shoh punën. Problematike e shoh situatën. Problematike pse? Po kemi edhe fëmijët e vegjël sot. E shoh që shumë shpejt, domethënë, është edhe kjo, okej, është shumë mirë që është zhvilluar, por me në qoftë se vazhdohet me këtë ritëm dhe duke patur mend parasysh mendësinë e individëve, shumë shpejt mjekët do kalojnë në plan të dytë, do ishte shumë të thosha, po fatkeqësisht të tretë e të katërt. Do jetë vetëm në një situatë që Duket sikur Ela po na zëvendëson kjo inteligjencë artificiale, kjo teknologjia. Ju e keni fajin. Ju e keni fajin. Mirë, unë e kam bërë debatin tani, ma kishit nisur që në fillim, se tani jam në mbyllje. Ju falenderoj shumë që ju kisha. Inxhinierët do zëvendësohen fillimisht, dhe ju mirëpres përsëri për diskutimet e radhës në AI. Ndërkohë që Ela me Ermandin bëjnë këtë bisedën e tyre.